Do të flasim sot për LSI-n, do të flasim për Jalën, por jo vetëm edhe për temat e tjera të aktualitetit politik me Silva Caka, është deputete e LSI-s. Mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta. Nisim pak me faktin që ju nuk do të jeni pjesë e parlamentit të ri dhe që pritshmëritë ishin vërtet të larta, të paktën aty ku ju ishit kandidate në qarkun e Beratit. Si pritet le të themi rezultatin dhe ka pasur dhe shumë denoncime të paktën për fenomenet të shitblerjes së votës? Është absolutisht e vërtet, në qarku i Beratit ka qenë një qark i cili e ka mbështetur lëvizjen socialiste për integrim edhe në ditët e saj më të vështira, dhe këtu flas për momentin e krijimit, atëherë kur shumë njerëz ndoshta dhe nuk i besonin një forcë të re politike, sepse edhe terreni politik ishte i tillë që nuk e favorizonte një forcë të re politike. E megjithatë, qarku i Beratit ka qenë një nga qarqet më besnike për sa i përket mbështetjes që i ka dhënë lëvizja socialiste për integrim. Në mënyrë të veçantë ish lideri të saj, zoti Ilir Meta, duke qenë edhe një kandidaturë që ka ardhur gjithmonë nga ai qark. E njëjta gjë ka ndodhur edhe në vitin 2009, e njëjta gjë ndodhi edhe në vitin 2013 dhe sigurisht edhe në këto zgjedhje. Pra pavarësisht të gjitha atyre që edhe ju përmendët, pra gjithë presionit të blerjes edhe të shitjes së votave, gjithë presioneve dhe kërcënimeve që kanë ndodhur sigurisht tek mbështetës të lëvizjes socialiste për integrim, të cilat edhe janë denoncuar, edhe janë bërë publike, po jo vetëm kaq, ka patur raste edhe të kërcënimit të kandidatëve tanë për deputet, dhe sigurisht mendoj që kjo solli atë rezultat që ne patëm në qarkun e Beratit, i cili pavarësisht gjithçkaje, unë e konsideroj një rezultat që është arritur realisht me shumë mundë dhe me shumë përpjekje, dhe këto janë vota të konsideruara, unë i konsideroj si vota gjaku dhe vota heronjë, të cilët nuk ceduan për asnjë moment përpara këtyre metodave që përmenda, pra presioneve, kërcënimeve, largimeve nga puna, e shumë mbylljes bizneseve, janë mbyllur dhe shumë biznese. Mos harrojmë që ne kemi 3 bashki në qarkun e Beratit, të cilat sigurisht nuk kanë marrë vëmendjen e merituar nga qeveria, kështu që këto ishin të gjitha metodat të përdorura sigurisht për të minimizuar ndikimin edhe impaktin që lëvizja socialiste për integrim ka në qarkun e Beratit, dhe që në rast se zgjedhjet do të zhvilloheshin në një formë të ndershme, pa diskutim që do të shikonim me të vërtet një rezultat spektakolar në atë qark. LSI-ja nuk doli forse parë siç të paktën ruajti sloganin gjatë fushatës, por doli një nga partitë me një rritje të konsiderueshme në këtë zgjedhje, dhe të paktën kjo ishte një farë mënyre një frymëzim për lëvizjen socialiste për integrim, edhe pavarësisht faktit që nuk do të jetë pjesë e qeverisë siç është mësuar të jetë deri tani. Megjithatë, duket se jeni mobilizuar për të qenë një opozitë fortë. Keni nisur ta bëni këtë. Ka pasur shumë denoncime nga ju për fenomene të ndryshme, por veçanërisht në ditëve të fundit ka qenë zoti Vasiljaj që ka qenë shumë aktiv, ku ka vënë gishtin ndaj zotit Rama për të gjitha tragjeditë që kanë ndodhur sa i përket aksidenteve, por edhe mbytyjeve në Bregdetin tonë. Fatkeqësisht janë fenomene që kanë specifikat e tyre, por të paktën LSI-ja akuzon kryeministrin. Kjo sepse ju jeni ende në një luftë të ashpër me kryeministrin për shkak se bashkëqeveriset, apo sepse vërtet shikoni si problematike këto që denonconi? Do ta nis me pjesën e parë të pyetjes tuaj për të konkluduar sigurisht me thelbin. Lëvizja socialiste për integrim në fakt ka lindur ose është krijuar në një moment shumë të rëndësishëm për të, dhe të mos harrojmë që ka qenë për shumë vite në opozit. Pra që nga momenti i krijimit në vitin 2004 dhe deri në 2009, mos harrojmë që kemi qenë një forcë opozitare, kështu që opozita për ne nuk është as diçka e re, as diçka me të cilën nuk jemi mësuar. Sigurisht, edhe kemi parë si opozitën, kemi parë edhe të qenurit në pushtet me aleat, por që nuk është as pak diçka e re. Kthyen një faktor në fakt për krimin e qeverisë, dhe ndaj kjo kishte rritur dhe prishmërisë, edhe këtë vit do të kishte diçka të ngjashme. Pa diskutim që u kthyen një faktor, dhe unë kam bindjen e plot që do të jetë përsëri një faktor shumë, për të mos thënë më i rëndësishëm, i opozitës shqiptare. Kështu që në këtë doja që ta sqaroja këtë çështje, pra që ne i njohim të dyja e kemi njohur si pushtetin ashtu edhe opozitën. Ndërsa përsa i përket deklaratave që kanë ardhur dhe gjithë sulmeve të lëvizjes socialiste për integrim, sigurisht e para ky është roli që ne na u diktua nga këto zgjedhje, të cilat e diskutova se çfarë janë në gjykimin tim, pra zgjedhje të blera edhe të shitura sigurisht, por nuk do unë mendoj që ky është vetëm fillimi për lëvizjen socialiste për integrim, sepse ne kemi marrë shumë seriozisht të bërit opozit, as pak nuk e kemi menduar ndonjëherë që hajde se duhet kalojmë pushimet dhe kur të filloj
punën qeveria e re të bëjmë opozit, përkundrazi, unë mendoj që edhe duke qenë në pushtet ne kemi bërë opozit, në një mënyrë ose në një tjetër, sigurisht ka pasur shumë raste, të cilat kur nuk kanë funksionuar ashtu si duhet, ose kur nuk janë konceptuar për të funksionuar ashtu si duheshin, sigurisht Lëvizja Socialiste për Integrim ka bërë opozitën e saj. Mund të ketë ndodhur që jemi... Jo, ka ndodhur edhe me votë. Sigurisht që ka ndodhur edhe me votë. Shumë pak. Jo, nuk është shumë pak, sigurisht. Unë mund t'ja u përmend edhe me raste që ka pasur shumë herë nga ana e deputetëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilët sigurisht kanë përveç asaj pjesës së debatit që mund të bëhet them që vota s'ka qenë ndikuese në votim. Do me thënë, mund këtë pasur eksponent, por që në momenti kur një forcë politike është kundër, le të themi, reformës në arsim, ose ligjit e arsimit e lartë, dhe e voton, do me thënë nuk e pengon, por mua nuk ka vlerë asnjë debat i bërë. Atëherë, e para nuk ishte vetëm çështje debat, është që të jemi të sinqertë, domethënë nga fillimi deri në fund. E para nuk ishte vetëm debat, që është bërë nga deputetët tanë për sa i përket çështjeve të caktuara të reformës në arsim, meqense e morëm konkretisht. Kanë qenë disa gjëra që janë diskutuar dhe janë kundërshtuar nga disa deputetë të Lëvizjes Socialiste për Integrim, apo qoftë edhe funksionar shumë të lartë të kësaj force politike që nuk ishin edhe deputetë. Dhe të mos harrojmë që ne kemi marrë një lloj garancie nga ish ministra e arsimit, pra ministra në atë kohë e arsimit, për të rregulluar ato gjëra të cilat ne na dukeshin se do të krijonin boshlik apo probleme, siç i krijuan realisht. Dhe kur morëm një garanci që nuk do të ndodhnin ato që ne kishim parashikuar, atëherë sigurisht që ne ishim në koalicion dhe patjetër që do ta mbështesnim edhe me votë, sepse në fundit edhe ne dëshironim që të bëjë ajo reforma e madhe në arsim. Po në fakt u bë një vrim në ujë në gjykimin tim. Kështu që unë deri në këtë pikë ashtu si funksionare e Lëvizjes Socialiste për Integrim, po mendoj që çdo deputet i LSI-s që ka dhënë deri më sot mbështetjen e vet për disa projekt ligje atje ku sigurisht kemi parë probleme, kemi ngritur zërin, nuk mendoj se kemi bërë ndonjë gabim edhe se e kemi votuar reformën. Për aq kohë sa morëm fjalë nga një funksionare e qeverisë që ishte ministra, që është autoriteti më i lartë për zbatimin dhe për implementimin e reformës në arsim, dhe në momentin që u shfaqën këto probleme, atëherë vota jon nuk zhbëhej më, kështu që nuk është përgjegjësia asnjë deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim kjo gjë. Ndalemi pak tek jala, sepse dje qarkulloi një video shumë miqësore mes kryeministrit Rama dhe deputetes Kedi Mehmetaj, por që më shumë se sa miqësia e treguar aty ishte fakti që duket sikur janë sheshuar të gjitha mosmarrveshjet qoftë mes dy rinive të themit forcave politike të LSI-s dhe PS-s, por duket sikur edhe i keni sheshuar mosmarrveshjet pas zgjedhore dhe para zgjedhore me zotin Rama? Së pari më duhet të sqaroj diçka që organizimi që po ndodh aktualisht në Jali, i cili përfundon sot në darkë dhe nesër, të gjithë ata që marrin pjesë në kampin e Jalës do të kthehen përsëri për në shtëpitë e tyre, është një angazhim i përbashkët i dy forumeve rinore të dy forcave politike të cilat bëjnë pjesë në Internacionalin Socialiste dhe njëkohësisht në Partinë Socialiste Europiane, PES-in dhe Internacionalja Socialiste. Duke qenë pjesë të dyja forumet, si Lëvizja Rinore për Integrim, ashtu edhe Fresh, kanë detyrimet e tyre të përbashkëta, ashtu siç edhe pa diskutim që kanë edhe të drejtat e tyre në këto dy forume ndërkombëtare që është Jesi dhe Juzi. Për aq kohë sa Lëvizja Rinore për Integrim mori përsipër për të organizuar një kamping ku sigurisht të ftuarit kryesor dhe kryefjala do të ishin të rinjt e ardhur nga gjithë bota dhe që njëkohësisht organizonin festivalin e tyre në Shqipëri kësaj radhe, pa diskutim që ne do t'i përmbushnim të gjitha ato për cilat kishim rënë dakord dhe të gjitha ato që përmbanin, sepse edhe vetë organizimi kësaj gjëje u bë në bazë të një marrëveshje, në bazë të një kontrate. Sigurisht që ne do t'i respektonim të gjitha ato që morën përsipër për të bërë dhe sigurisht nuk do të kishte as edhe një vend apo klauzol apo mosmarrëveshje në cilën asnjë antar i Lëvizjes Rinore për Integrim do të cedonte dhe nuk do ta përmbushte. Paktën, për aq sa i takon Lëvizjes Rinore për Integrim, kjo pjesë është përmbushur më së miri, është përmbushur maksimalisht, kështu që unë nuk e gjykoj se është zbutur toni apo janë shuar mosmarrëveshje. Përkundrazi ne kemi detyrim për të përmbushur. Mendoj që e kemi përmbushur deri më sot me shumë korreksim, me shumë përgjegjësi dhe kjo është e rëndësishme në fund të ditës. Nesër kur të përfundoj gjithë kampi, për ne kjo është e rëndësishme që të kemi lënë shihen e mirë tek ndërkombëtarët që sigurisht nuk vinë në Shqipëri vetëm për të sigurisht edhe për të parë se ku shkon e majta shqiptare deri më sot. Është komentuar shpesh
Drejtimi i LSI-s, me njerë pas zgjedhjes së zotit Meta president, ishte zoti Vasili që drejtoi fushatën dhe shpesh u tha që nuk e zëvendëson dot një lider si Meta, sepse të gjithë të rinjt apo gjithë mbështetësit e LSI-s janë mësuar me një figurë si zoti Meta dhe le të themi lëvizja e tij mund edhe të çojë në reduktimin apo në zbehjen apo në zvoglimin e lëvizjes socialiste për integrim. Me zonjën Kryemadhi në krye, çfarë mendoni ju se do të arrijë Lëvizja Socialiste për Integrim, a dhe do t'i përmbush të gjitha sfida që i ka vënë vetes në këtë 4 vjeçar? Kam përshtypjen që gjitha forcat politike në Shqipëri, dhe jo vetëm në Shqipëri, po mendoj që në mbar botën, dashje pa dashje bie në kurthin e kultit të individit. Dhe mendoj se në Shqipëri është paksa më e fortë. Megjithatë, fakti që, meqense dhe ju vetë përmendët, fakti që në zgjedhjet e 25 qershorit, Lëvizja Socialiste për Integrim pati rritje, për mua personalisht kjo tregon që kulti i individit në një farë mënyrë ose në një tjetër në Lëvizjen Socialiste për Integrim nuk ekziston. Nuk është i rëndësishëm. Sepse të gjithë individët që sot janë antar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, po qoftë edhe simpatizantë, sigurisht që kanë patur një platformë shumë qartë për të votuar. Në të kundërt nga gjithë forcat e tjera politike, të cilat nuk kishin një platformë apo një plan qeverisës, por përkundrazi kanë bërë fushat me batuta dhe kundër batuta, unë mendoj që Lëvizja Socialiste për Integrim ishte forca më serioze në këto zgjedhje që lanë pas, për sa i përket detyrimeve të saj elegorale përballë qytetarëve të cilët do të bënin zgjedhjen e tyre. Dhe kjo rritje sigurisht që i dedikohet edhe programit qeverisës, i cili ishte absolutisht një nga më të mirët që unë personalisht kam parë deri më sot, qoftë si politikane, po qoftë edhe si qytetare që kam të drejtën për të zgjedhur, përfaqësuesit e mi. Kështu që mendoj që Lëvizja Socialiste për Integrim në drejtimin e zonjës Kryemadhi, të paktën për aq sa edhe unë personalisht e njoh zonjën Kryemadhi, mendoj që jo vetëm që do të ketë rritje, por përkundrazi, më falni, për te kësaj do të ketë pa diskutim edhe mendoj që patjetër do të ketë iniciativa të reja, impulse të reja, të cilat do t'i shërbejnë vetëm kauzës së të bërit opozit në një mënyrë të lishme dhe sigurisht shumë të fortë. Zonja Kryemadhi, një ndër të paktën iniciativat që shpalli me njerë pas zgjedhjes kryetare ishte të bërit opozit. Duhet të forcojmë faktorin opozit në Shqipëri, duke qenë se edhe fakti që në një farë mënyrë Partia Demokratike është kritikuar për një opozit të dobët gjatë 4 vjeçarit që lanë pas. A do të ketë bashkëpunim LSI-ja me Partinë Demokratike për të forcuar këtë grup opozitar kundër qeverisë Rama? Lëvizja Socialiste për Integrim është e gatshme që të bashkëpunoj, e kam thënë diku tjetër, jo vetëm me çdo forcë politike që do të përkrahë sigurisht kauzat e opozitës, por me çdo individ apo qoftë edhe organizatë shoqërisë civile, të cilat ndjejnë se në Shqipëri duhet bërë opozit. Ajo çka nuk ka ndodhur deri më sot, ose ka ndodhur në një mënyrë shumë të vakët, duhet të fillojë nga tani e tutje në mënyrë që shqiptarët të kenë mundësinë edhe sigurisht t'ju jepet edhe njëherë shansi për të pasur një alternativë tjetër që nuk është ajo qeverisës, sigurisht. Po humbasësh opozitën në një vend demokratik, unë mendoj që duhet vënë sigurisht në dyshim nëse kemi apo jo demokraci. Dhe deri më sot kam frikë se demokracia në Shqipëri ka filluar që jo vetëm të cedojë, po sigurisht mendoj që jemi aktualisht është në një rrezik shumë të madh. Demokracia në Shqipëri, shqipblerja e votave, edhe shumë fenomene të tjera që po ndodhin dita ditës, po e tregojnë që demokracia në Shqipëri është vërtet në rrezik. Prandaj unë mendoj që opozita duhet të jetë garantja më e madhe e ruajtjes së stabilitetit dhe njëkohësisht edhe e demokracisë në një vend. A do të ketë kosto Meta president për LSI-n? Çfarë kostoje? Më falni se nuk. Ilir Meta, largimi i tij pra nga LSI-ja, Meta president. Jo, nuk mendoj që Lëvizja Socialiste për Integrim do të ketë kosto për shkak të largimit të ish liderit të saj, zotit Meta, për në presidencë. Përkundrazi, unë mendoj që duke e njohur edhe zotin Meta, qoftë edhe si politikan, po sigurisht qoftë edhe në planin e një qytetari të thjeshtë, unë mendoj që do të jetë një nga presidentët më konsensual dhe sigurisht një nga më funksionarët që do të ngrenë më shumë zërin përsa i përket çështjeve të ndryshme dhe sigurisht projekt ligjeve që do të jenë të debatueshme, sepse patjetër që do të ketë projekt ligje të debatueshme. Mua më vjen mirë që presidenca tashmë ka në krye të saj një funksionar politik apo një politikan me shumë eksperiencë dhe njëkohësisht sigurisht me një intuit politike të jashtëzakonshme, por që nuk besoj që kjo do të ketë ndonjë kosto për Lëvizjen Socialiste për Integrim, përkundrazi mendoj që do
do të ketë një rritje të jashtëzakonshme dhe këtë e kam bindje dhe besoj që këtu do të jemi, do të flasim edhe pas disa vitesh. Po si do të ketë, sepse shpeshherë, le të themi gjërat pak në mënyrë të sinqertë, është menduar se Lëvizja Socialiste për Integrim afron shumë të rinj dhe në një farë mënyrë duke qenë gjithmonë në pushtet, ose për aq vite sa ka qenë në pushtet, radhazi, ishte krijuar ideja se mbështetësit i kishte me favore të drejtë për drejta. Ideja që është në pushtet ka dhe më shumë mundësi të mbajë elektoratin më afër dhe pushteti e mban elektoratin më afër për secilën parti të flasim dhe kjo është reale. Në këto 4 vite opozit, cila do të jetë joshja ndaj elektoratit? Si do të josh një ju elektoratin në këto 4 vite? A mendoni se keni krijuar një elektorat stabil, siç e ka Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, që pavarësisht humbjeve është një pjesë e mirë e tyre që nuk e braktisin, se kanë forcën e tyre të zemrës, se kanë bindje të tyre të thellë? Unë patjetër që e besoj këtë gjë, madje do doja shumë që edhe t'ua vërtetoja nëpërmjet mesazheve që mua personalisht më kanë ardhur sigurisht pas daljes së rezultatit në të gjithë Shqipërinë, ku të gjithë ata që e kanë mbështetur Lëvizjen Socialiste për Integrim gjatë fushatës elektorale, po sigurisht edhe përpara saj, vazhdojnë të shprehin mbështetjen se do të jenë aty dhe nuk do të largohen ashtu siç pretendojnë shumë të tjerë. Megjithatë, kjo është një gjë që nuk është edhe për të bërë habi apo për të trajtuar me neglizhencë, sepse sigurisht, ashtu siç e thatë edhe ju, pushteti afron, por njëkohësisht duhet të kujtojmë që edhe largon shumë njerëz, të cilët pa diskutim me këto metodat e reja të linçimit nëpër media, të listave të zeza, të shumë veprimeve që po ndodhin, kam përshtypjen që do të lodhen nga kjo qeveri, do të lodhen nga ky pushtet i cili po bëhet çdo ditë më autoritar, do të lodhen nga mungesa e investimeve në Shqipëri, do të lodhen nga zerot që do të marrim në çdo summit ku do të prezentohemi, sepse sigurisht nuk mund të marrësh summit as me atletet kuqe as me atletet bardha, kështu që jam e sigurt që Lëvizja Socialiste për Integrim pa diskutim jo vetëm këto vota që mori që do t'i ruaj, por përkundrazi mendoj që do të shtohen votat në vijim. Çfarë mendoni për lista duke qenë se dolet aty? Dhe ka pasur shpesh disa komente që tek listat e zeza mund të ketë eksponent të LSI-s, më së shumti se sa të Partisë Socialiste, ose kjo mund të ketë edhe një qëllim politik nga ana e zotit Rama, përveç se fakti që të pastrojë nga të korruptuarit administratën. Mua nuk do të më shqetësonte në rast se ajo listë e para do të ishte e hartuar me fakte dhe me prova të sinqerta dhe të vërteta. Nuk do të më shqetësonte fare në rast se në atë listë do të ishin njerëz të cilët në një mënyrë apo në një tjetër njihen si simpatizant apo antar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të Partisë Demokratike, të Partisë Socialiste, të kujdo force politike qofshin. Mua kjo gjë nuk më shqetëson, përkundrazi, unë shqetësohem me linçimin e këtyre emrave, unë shqetësohem me atë metodë që mendoj që edhe në Korenë e Veriut nuk ndodh më kjo gjë, pra vetëm me një përgojim në një faqe Facebooku, ti nxjerr disa emra dhe i konsideron ata njerëz si të korruptuar, si njerëz që paguhen për të kryer favore të ndryshme. Kjo nuk më pëlqen mua personalisht, jo vetëm si politikane, po sigurisht si qytetare mbi gjitha, sepse mund të ndodhë nesër që emri i secilit prej nesh të jetë në një listë të zezë, pa fakte dhe pa prova. Dhe e para është kjo, dhe e dyta ajo që më shqetëson është prapa skena e kësaj liste, sigurisht e cila në gjykimin tim është një metodë për të bërë presion. Sigurisht duke i nxjerrë emrin diku, pra ndaj këtyre personave që të mos harrojmë që atje kishte edhe emra prokurorësh, kishte edhe emra gjyqtarësh, të cilët në një mënyrë ose në një tjetër, aq më tepër meqense ka filluar dhe procesi i vetingut, në një mënyrë apo në një tjetër intimidohen për çështje të caktuara dhe duke pasur emrat në ato lista përpiqen që të mos veprojnë apo të veprojnë ashtu siç mund të urdhërojnë etj. Me radhë. Kjo më shqetëson më shumë se sa dalja e disa emrave që në një mënyrë apo në një tjetër e thash lidhen me Lëvizjen Socialiste për Integrim apo me Partinë Socialiste apo me këto. Pastaj edhe diçka të më falësh, nuk e di nëse emri i ish drejtorit Alois Ndëmberat ishte në listën e zezë, sepse zotëria e verifikoi që duhet ishte një nga njerëzit që duhet ishte në atë listë me fakte dhe me prova. Madje kam përshtypjen që duhet shtonte edhe disa emra të tjerë, sepse të mos harrojmë që në një nga dëgjesat publike që u kryen. Emra konkret? O kam disa emra konkret, madje në një nga dëgjesat publike që u kryen në qarkun e Beratit, të mos harrojmë që u ngrit një zonjë e cila tha unë nuk kam pasur lek në familjen time për një kohë shumë gjatë dhe më ishin prer dritat, mi ka lidhur tha zonja Felaj për fushat dhe mi prem prap. Kjo në thelb nuk kupton një shkelje të rënd të kodit penal dhe konkretisht në eni 328 i cili ka të bëjë me korrupsionin aktiv në zgjedhje dhe ka të bëjë konkretisht me dhënien e premtimeve apo kryerjen e favoreve të ndryshme në mënyrë që një individ të votojë apo të mos votojë në një blerje vote në një farë mënyre.
Keni emra dhe raste të tjera konkrete përveç zonjës Felaj që ka bërë të njëjtën gjë, që ka blerë me mjete të ndryshme? Po patjetër, një tjetër emër mund të jetë edhe sepse unë nuk besoj që zonja Felaj të ketë shkuar dhe të ketë lidhur dritat vetë zonjës, sigurisht ka dhënë një urdhër, mund të flasë edhe për drejtorin OSHE-s si ka kjo? Në bashkinë në qytetin e Beratit, i cili sigurisht ka shpërdoruar detyrën në mënyrë flagrante. Shumë raste të tjera të cilat dalin çdo ditë në media, bëhen publike, kështu që. Falenderoj që ishit në studio. Faleminderit juve. Të nderuar miq, kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.